Andaj djetarët thanë, për shkak se e jashtëmja quhet khalqë, e embrençmja quhet khuluqë, ne nuk kemi gjetë asnjë ajet që Allahu ta ketë lavdruar Muhammedin alayhi salatu wasalam me pamjen e jashtme. Megjithse ka qenë shumë i bukur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu na mundsoft me takun xhenet ya rabbal alamin. Mir po me çka ka veçuar Allahu pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe ka dalluar me sjellje. Andaj tha Allahu xhelal xhelalu në Kur'an, wa innaka la ala khuluqin azim. Ti o Muhammed e ki sjelljen e lart. E than djetarët khuluq çka është? Than ajo formati, ajo e pamja e brendshme njeriu. Andaj ti gjenë njerëzis e si bezdisën prej të metave të trupave të vetë, e nuk bezdisën nga të metat e sjelljeve të tyre. Atë vjen kesh dë njëherë që së ne kontrolon vetën. Atë vjen kesh dë njëherë që fol pa u dashtë me fol. Atë vjen kesh dë njëherë që gjua jo të formulon shumë ofendime dhe sharje. Atë vjen kesh dë njëherë sjellët e tua nuk korrespondoj me sjellët e Kur'anit dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. A mërzitësh ti dë njëherë që sjellja jote nuk është ashtu siç e don Allahu subhanahu wa taala? Sikur që mërzitësh dhe rrim para pasqyrës me orë të tëra ndoshta vetëm për ta zbukuruar pamjen e jashtme, e ndoshta ajo pamje e jashtme nuk i pëlqen askujt. Andaj pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam në një varg të fjalëve të tij ishte qenë shumë i zellshëm që t'ua rregullon muslimanëve pamjen e brendshme. Andaj tha alaihi salatu wasalam, nuk ka diçka që e ranon peshorën pas tauhidit dhe imanit, do të kuptohet se sa sjellja e mirë. Sjellja e mirë. Pastaj në hadith tjetër tha pejgamberi alaihi salatu wasalam për para kësaj na para se me tregu këta, tha Abdullah ibn Amri, kur pejgamberi sallam nuk ka shoh, kur pejgamberi sallam nuk ka formulu fjalë të dyta, andaj nuk ka mundësi dikush me qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e as sunetit të tina, ndërsa gjua e tij kullon me fjalë të liga, kullon me fjalë të pista dhe të liga. Si ka mundësi a njeri pastaj i njëjti me than ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Kur e kanë përshkujt Imam Ahmedin dhe kanë thonë pse Imam Ahmedi u bo imam i muslimanve, thanë sepse ai çka ka bo pejgamberi sa mkejt e ka bo. Ka thonë qysh çka ka bo? Ka thonë çdo të vogël dhe çdo të madhe. Kur Imam Ahmedi s'u ka shoh? Për çata është imam? Për çata na nuk jena imam si ai? Se ti shohësh, ti ala kanalet e tua ka dombetje atje që janë të përzijera me gjërat e liga. Andaj që ka tha Abdullah ibn Amri, lem jekunin nebiju s.a.s. fahishen wala mutefahishen, kur s'ka sha as ka linzi e leje moruna zot me e pas tabiat. Pastaj që ka tha, e kam dëgju për nga merin s.a.s. duke tha, khijarukum e hasinukum akhlaqa, matë mirë të pijuve janë ata që e kanë sielen matë mirë.